Eagle Mobile përmbylli sot fushatën e saj një me natyrë në qytetin e Kamzës. Drejtori i përgjithshëm i Eagle Mobile, Alita Shkën, tha se ndërgjegjësimi i qytetarëve ndaj mjedisit është në rritje dhe aktivitetet e tilla kontribuojnë në rritjen e mëtejshme të këtij ndërgjegjësimi. Eagle Mobile përmbylli sot fushatën e saj një me natyrën në qytetin e Kamzës. Drejtori i përgjithshëm i Eagle Mobile, Alita Shkën, ministri i arsimit, miqërem Tafaj dhe ai i mjedisit Fatmir Mediu, së bashku me 250 nxënës të shkollës së mesme të qytetit të Kamzës, morën pjesë në një aksion simbolik pastrimi, duke nisur nga shkolla Ibrahim Rugova dhe duke vazhduar në pjesë të tjera të qytetit. Drejtori i përgjithshëm i Eagle Mobile, Alita Shkën, tha se ndërgjegjësimi i qytetarëve ndaj mjedisit është në rritje dhe aktivitetet e tilla kontribuojnë në rritjen e mëtejshme të këtij ndërgjegjësimi. Pasi përmendi disa prej projekteve të ndërmarra nga Eagle Mobile në kuadrin e vitit të mjedisit, Tashkën falenderoi Ministrinë e Arsimit dhe Mjedisit për ndikmesën në përmbylljen me sukses të kësaj nisme. Kamza ka qenë dalesa e fundit e një turi të gjatë që Eagle Mobile ndërmori me nxënës të shkollave të mesme dhe zyrtar të mjedisit në Durrës, Vlorë, Lezhë, Kukës dhe Tiranë. Më shumë se 3000 nxënës janë përfshirë në këtë nismë në shkallën vendi. Me gjithë mbylljen e fushatës, ky nuk do të jetë aktiviteti i fundit i organizuar nga Eagle Mobile në këtë drejtim. Drejtuesit e kompanisë do të jenë së bashku më 5 qershor në qytetin e Pogradecit për të dhënë personalisht ndihmën dhe shembullin qytetar në pastrimin e mjedisit.